Nëse jeni adhurues të natyrës, ecjes dhe historisë, atëherë Guri i Kamjes është një nga destinacionet që nuk duhet ta lini pa vizituar. I vendosur mes pyjeve të gjelbërta në një lartësi prej 1461 metrash mbi nivelin e detit, ky monument natyror ofron një ndër panoramat më mbreslënse të Pogradecit dhe liçenit të Ohrit. Udhëtimi nis nga qendra e qytetit, ku pas rreth 30 minutash me automjet përshkohen rreth 12,7 kilometra deri pranë Kodrës ku ndodhet Guri i Kamjes. Më pas, aventura vazhdon në këmbë përgjatë një shtegu alpinizmi prej rreth 2,7 kilometrash. Në çdo hap që ngjitesh, natyra bëhet gjithnjë e më magjepsëse. Ajri i pastër, qetësia dhe gjelbërimi shoqërojnë vizitorët deri në momentin kur pas ecjes shfaqet Guri i Kamjes. Por ky vend nuk tërheq vetëm për bukurinë natyrore, ai mbart edhe një histori të rëndësishme kombëtare. Pikërisht në majën e Gurit të Kamjes në 28 korrik të vitit 1912, banorët e kësaj treve ngritën flamurin kombëtar shqiptar, 4 muaj para shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor të vitit 1912. Një akt që dëshmon frymën patriotike të banorëve dhe që kujtohet edhe sot. Çdo 28 korrik, banorët e zonës mblidhen pranë Gurit të Kamjes për të përkujtuar këtë ngjarje historike, duke kthyer këtë monument natyror në një vend ku bashkëtojnë historia, natyra dhe tradita. Për çdo që dëshiron të zbulojë një tjetër anë të Pogradecit, larg peizazheve dhe zhurmës së qytetit, Guri i Kamjes është një destinacion që ofron aventura, qetësi dhe pamje që do të mbeten gjatë në kujtesë. Dalse